Rreth orës 9 të mëngjesit të sotëm, bëritin e kalatat e portit të Durrësit një anije gjigante për nga përmasat, me gjatësi 200 metra, e cila do të ngarkohet me rreth 30.000 ton klinker për eksport. Sipas të dhënave të dispeçerisë portuale, anija kineze gjatë është mjeti lundrues që merr ngarkesën më të madhe për eksport që nga fillimi i vitit 2014. Anijet e mëdha ngarkohen kryesisht me klinker, lëndë e parë për prodhimin e çimentos, e cila vjen nga fabrikat pranë fushkrujes dhe transportohet kryesisht drejt porteve të Afrikës Veriore. Nuk kanë munguar edhe ngarkesat me hekur nikel e krom apo anijet e mëdha të cilat kanë sjellë qymyr apo skrap. Anija kineze gjatë pritet të ngarkohet me rreth 30.000 ton klinker, sasia më e madhe që nga fillimi i vitit kaluar. Nga burimet portuale mësohet se kjo anije vjen nga porti Ravenës në Itali për të mbërritur mëngjesin e sotëm në portin e Durrësit. Nga të njëjtat burime mësohet se katër anije të tjera të mëdha që kanë marrë ngarkesa nga 16.000 deri në 27.000 tonë secila janë ankoruar që nga fillimi i muajit janar në kalatën 11 të portit të Durrësit. Prej fillimit të vitit të kaluar në portin e Durrësit janë përpunuar 33 anije me ngarkesa nga 10.000 deri në 28.000 tonë.